Një punonjë si një pike e dur alumini humbi jetën në Durrës pasi u dëmtua me mjetin e tij të punës. Sipas burimeve të policisë së Durrësit, 50 vjeçari me inicialet DN humbi jetën gjatë punës në një firmë për përpunimin e dur aluminit, pasi dyshohet se u dëmtua nga një makineri. Mes ditën e së të mërkurës, policia tha se arrestoi dy përgjegjësit e subjektit. Specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Durrës në vijim të veprimeve hetimore për këtë rast arrestuan në flagrancë shtetasit me inicialet LH, 47 vjeç, banues në Durrës, si dhe shtetasi me inicialet GA, 52 vjeç, banues në Tiranë, përgjegjës për sigurinë në këtë subjekt. Të dy këta persona mësohet se akuzohen për veprë penale shkelje e rregullave të mbrojtjes në punë. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm në Durrës për veprime të mëtejshme.